Kemi pasur një në familje një rast të rënd me djalin edhe në atë kohë 15 vjeç. Edhe ja thanë cop. Dhe për mua ishte shumë shokuese sepse madje mbasi na e thanë ne, unë i them asaj mjekes që e ndoqi pastaj edhe e nxori nga kthetrat e vdekjes realisht, i thotë më ndodhi, ja thua më lërë të bëjt punën ti me tha, uri për bali, tha, ti ke vdekje në trup. Me në situatën ku je, ti ke vetëm 30% mundësi ti mbjetosh. Por, tha, dhe i tha, vdekjen tu, dhe e cila quhet kancer. Ke 30% mundësi ti mbjetosh,